Ring, ding, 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 ding. Ring, ding, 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 ding. Po? Alo, mirë dita. Mirë dita, si jeni? Mirë, që përqatë moral. Po, më thuaj. Keni Benz? Po, kemi cë klasë, cë klasë, e klasë. Nga 2007 deri nga ajo që doli par dje. E sa ven? Kush sa ven? Benz, atore. Se qa dojmë ashtë tërë atë? Jore, unë një cë klasë 2007 dojmë. A, shumë mirë, kam një sa më erdi nga Zvicra, djetë cë kupej 2010 është super gjëndje, mund t'a kontrolësh ku t'duash. Shumë mirë, sa do më alësht? Po si sa do t'alo burat dhe kalon një shtetë dhe diskutojnë nga afër. E, mirë se do kalon. Okej, okej, në regu, hajtë. Da, qëshje, diskutojmë që nga afër. Për që mimin, sa do më alësht? Këtë të lore se më smurë. Benë që në jam a ishë folë të lëtë. A, okej, hajtë, hajtë, hajtë. A, nuk e mendoj akshu, që nga arës fare. Po normale, thash kam cilësi. Tani ti do m'alesh 4.000 euro mua, unë një do i vë gazi, 5.000 euro e marrë direkt. Qa të kuah më mjeshtër, unë 6.5 e mora vetë, si të talë 4. Hajtë se s'do prishem i tani, hajtë la diskutojnë. Hajtë që qa të kuah më mjeshtër. A, shudë, ashtë të gjohë shokun të bëjmë dilin. Ky televizori është shumë i mirë, po unë se duha se unë kam televizor në shpi, nuk shoh lajme këtu. Që që mere i që i 500 që do ma zbresh. Po, e këto koka të sërdilive unë se mështes kur kokë rrigit më këshu pinës drejt. Që që 4 koka e një 500 që tjetër do ma zbresh. Po këto gomat dhe pasyrat jeq? Jo, që shdo ishtë gomat i, po pasyrat e mund të ishtë të dyja më lërve në të mua se më delem të pron. Që që aty vajti ku të thashun të 4.000 euro, mirë mirë. Mirë, hajtë dilë se kam 700 klientë dhe kam po... O, la, po po kemë mua, hajtë dilë lafosin mine bëjmë, kam e i propozin. O, mjeshtër, po prisë se ta është gjenë më kryesore. Ha, mor, ha, më thuaj. Do ta bëje me kleringë. Unë jam kasap, ka misht, mirë, misht, freskë. Ore, je mirë nga mend e kokës ti mua 7.000 euro mish do m'japsh? E ore, po shi ku shysh kla, se me këtë t'il fiton ti vla, se ti një benz do m'japsh mua. Unë do t'jap mish kreci, mish lope, mish zvici, koka, mulqi, kukurec, qarë duash ti vla. Mirë, e, mire ka. Po jemi vegetarian. Ajti, e, po lakra ore, udhra, qep, joma. Jo, e. Dyna ishi mirë kë benz.